أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فلندريم تتكلم بتم الله عز وجل أتى فلندريم دبتم بيتين ديم ذي فالك كم أتى تتسيلنا وزان الله عز وجل نكاكشهم بر dhe ata të cilin ahum vetë Allahu Azze o Gjellë me drejtsin e ti nuk ka uzim për të, dëshmojmë se nuk ka të adhuruar tjetër në të drejtë pos Allahu Azze o Gjellë i vetëm dhe pashok, dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i ti. Më pas të jemi se fjala më e drejtë është vetëm fjala Allahu Azze o Gjellë, uzimi më i mirë është vetëm uzimi Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Gjërat më të këqija janë rrisit në fe, çdo rrisi është bidat, çdo bidat është humbje, dhe çdo humbje ka vendin në zjarrin e xhehenemit. Allahu na ruaj prej tij. Të nderuar vëllezër, ky është mësimi jonë i pestë. Çfarë mësimi kemi sot të thënë? Sa ti bëj? Do të çali. Paketë shtojmë. Sot është mësimi jonë i pestë në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku lexojmë në të hadithet që ka përmendur Imam Nevaviu në librin e tij Riyadhus Salihin, dhe me shpjegimin e kujtur, dhe me shpjegimin e Sheh Muhammed ibn Salih al-Uthaymeen, Allahu mëshiroft. Sot jena me datën 19 Xhamadul Ula të vitit 1432, si pas i gjetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ose me datë 23-4-2011, si pas logaritjes ose për logaritjes që i bëjnë me kalendarën e Isait alaihi wasallam. Sot jemi në hadithin e 5, me që dëmësimi jonë sot është i 5-ti, thot Imam Nevaviu, Allahu mëshiroft, wa an Ebi Jezid, Ma'an ibn Jezid ibn Ahnas radiyallahu ta'ala anhu wa huwa wa abuhu wa jadduhu sahabiyun. Thot Imam Nevaviu, transmetohen nga Ebi Jezid, babai i Jezidit, i cili quhet Ma'an ibn Jezid ibn Ahnas, Allahu qof i knashëm për gjithë, sepse ky person be babai i tij dhe gjyshi i tij kanë qenë prej shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Të gjithë si familje kanë qenë prej shokëve të cilët besuan në pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe thotë ky person: Kana Abi Yazid akhraja dinamir yatasaddaqu biha fa wada'a 'inda rajulin fi al-masjid fa ji'tu fa akhadhtuha fa ataytuhu biha fa qala wallahi ma iyyaka aradtu فخاصمته الى النبي صلى الله عليه وسلم او الى رسول الله صلى الله عليه وسلم
فقال لك ما نويت يا يزيد ولك ما أخذ يا مان رواه البخاري صوت معني يتيل يشبير يزيد بابا إن صوت يزيد دو مثال مزوري ديسا بارا پردازان صدقاء نجمين پیغمين صلى الله عليه وسلم dhe Allah një personin që ti jip të ato sadaka, ti jip të ato dhe mosh. Dhe thot, ma një shkova dhe i mora ato para për ti personin që babaj një latë e ka i dhe erdhe në shtëpi. Kur i tregova babaj ti në vepre që veprova, a i më tha, ma le ke eret të jaman, nuk isha qëllim që ti jip e aty këto para, ndaj dhe ndodhi mes meje dhe babaj ti fjalë në lidhje me këtë që unë veprova. Dhe e sa shkuam të këtë amin e sallallahu alaihi wasallam. Ja të reguam rasin që ndodhi dhe thot për amin e sallallahu alaihi wasallam, leke ma në ujte ja Jezid, ti ke përqëllim, ti ke shpërblim atë që patë përqëllim o Jezid, o leke ma e khatë të ja aman dhe ti të mjafton të ajo që more o aman. Normal, ne jemi duke folë në temën e sinqeritetit. Dhe qëllimi që Imam Nawawi ka përmendur këtë hadith është fjala e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ku i thotë Jezidit, "Leke ma nawait." Shpërblimi ti do ta marrësh për atë që patë qëllim. Për qëllimin që ti e patë, ti e morë shpërblimin tënd. Kurse ti o Oman që i morë këto pasuri, ato të takojnë ty dhe do përmendin fjalën e Sheikh Uthejminit sepse të këj person ose këj sahabi i takoshin ato para. Së pari, thot që o themini Allah më shirof, rubën ma e kuru dhali ka rëgjullu, e ledhi huki le fiha, le mjallem enne hu ibn Jezid. Personi që Jezidi i dha pasurin që ta i të jipte dhe mosh në të me të, ndoshtë ato që o themini nuk e dinte, që Amani ishe birë Jezidit dhe ndarja dha parat. Po ju hëtëmen ennehu atahu li ennehu minel mustahikin. Po është thot, mund tjetë edhe rasti tjetër që këj person ja dha këtë pasuri ose i dha këto para Amani sepse aje meritote, do më thonë ishe për njerëzve të varfër që e meritojnë lëmoshën dhe e meritojnë sadakan. Ndaj dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i drejtohet manit dhe i thot, waleke ma akhat, dhe ty të mjafton ajo që more, dhe më thonë, ti e meriton atë që more. Ato që e more me hak, sepse ti e meriton, sepse je për e tyre që e meritojnë dhe moshën dhe e meritojnë sadakan. Kurse babaj ta, babaj i të shpërblehet për në qëllimin që patin. Së që o themini, fe kauluhu alehi salatu o selam, leke ja Jezidu ma në ujt, ja dullu ala anna la amal binijat, wa anna l'insan in i dha nawa al khajra, hasala lehu. Fjala pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku i thot Jezidit, leke ja Jezidu ma në ujt, ti kesh përblim, atë që patë për qëllim o Jezid, tregon se veprat në islam, shpërblehen si pas qëllimi, ose si pas njetit. Dhe nëse personi ka për qëllim për të vepruar diçka të mirë, atëhera i e me shpërblimin e këti qëllimi. Fe fi hadhe lë hadith, delilun ke ma sa këhu në muellif, min eqli, enne la amal dinijat, u enne l'insan nuk të bulehu eqër, ma nëva, u enë waka al emru ala khilafi ma nëva. Thot që o themini në këtë hadith, kemi argument për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, se personi shpërblehet për qëllimin që pati, edhe nëse vepra mund të ndodhi në të kundërt që ai pati qëllim. Për shembull, Jezidi kur nxori pasurinë për ta dhënë sadaka, nuk ishte për qëllim që t'i jepte birit të tij, mali. Por se kishe për qëllim që t'ja hipje dikujt tjetër si lëmosh. Por se këtë pasuri e mori biri i tij. Ndaj dhe thotë Sheikh Uthejmini që nëse personi ka për qëllim një vepër të mirë,
edhe ajo vepër e mirë nuk shkon si pas qëllimit të ti, a i e mesh përblimin për qëllimin që patur. Dhe thot shefu, për i tyre, u hadhi il kajde leha furu, kjo regull që ne përmendëm që personi shpërblet për qëllimin edhe nëse qëllimin ti, edhe nëse puna shkon në të kundër të në qëllimit të ti, kjo regull thot, ne përmendim, ose ka disa dek, ose disa dek të cilët mund të jenë. Për tyre, është ajo që kanë ka përmendur djetarët Allahu i Mëshirov, enë rëgjule, leuhata zekatehu shëksan, jadhunu enëhu min ehli zekat, ka të bejën enëhu ganin, o lejse min ehli zekat, fe inë në zekatehu duqzit. Nëse një person të që do të imini, i jep zekatin e pasurisë të ti një personin, dhe më pas e vërteton që personi cili morë zekatin është prej pasurve, dhe nuk është prej atyre që e meritojnë zekatin, dhe personat që e meritojnë zekatin, Allahu Azogjen në ka përmendur, ku ka thënë inë në sadekatu, lil fukarai, vë në mesakin, me të vërtet, sadekaja, zekatit, dhe më thënë dhe mosha, i takon personave që janë në vazhdim dhe fillon fukaraj personi i varfër, i cili është me varfërin ekstreme, personi i cili është i varfër, dhe më thënë ajo që i hynë, ose nevojët e ti nuk plëtsohën me punën që a i ka, dhe përmendë Allahu Azogjen, 8 grupe njerëzish që i lejohet atyre që të marrin pasurin, prej atyre personi cili lufton në rrugën Allahu Azogjen, prej atyre personi cili del dhe mblet këtë pasuri, prej atyre personi cili është i mbytur në borxhe, i lejohet ati që të marrë prej zekatit. Thotë se u themini, nëse një person e jep zekatit, dhe më pas e merr vesh që personi që i dha zekatit, nuk ishe prej atyre që e meritojnë. Atëherë ati ti ka rënë obligimi zekatit. Me gjithë se ata e ka marrë një person që nuk e meriton atë. Gjithashtu thot, për ti të regulli thot, mund të nxerim e në linsan, le uoka fesheilen, kemi të janë jepi fëbejtën sagirën, një person, do të lejë vakëf diçka. Ka përqedhim me lënë vakëf një shpit vogën. Por se në muhabetin e ti e sipër, i thot personi që i lënë vakëfin për shpinë e madhe. Atëherë thot që u themini, merët për bazë ajo që i ka për qëllim, dhe ajo, jo ajo që a i foli me të, sepse ajo që a i foli me të, ishte nga trim për ti, ndaj dhe merët ajo që është për qëllim për të. Gjithashtu më infelua i dihi prej dobive që nëzirin për këtit haditit, enne hu je gjuzulit insani, enni e të sot dhe ka ala ibnihi, i lejohet personit që të japi zeka, të japi lëmosh sadaka fëmijës së tij. Porse, kjo ka një rregull dhe për këtë është argument hadithi Abdullah ibn Mesudit, Allahu qofi kënaqur prej tij. Ku thot hina ma qala li zawjatihi wa qad aradat an tatasaddaq qalat laha qala laha zëvgjëki, vë valëdëki, e hakumin, të të sotë të kalehi. Abdullah ibn Mesudi, Allahu qofi të kajshën për ti, i thot grua së ti, kur ajo tonë të me dhënë dhe moshë, sa dhe ka për pasurisë sa. Në Islam, Allahu Azogjen, i ka dhënë të drejt gruas, që të ketë pasurinë e saj personale. Dhe burin nuk ka të drejt, në atë pasurinë. Për shembull, babai i gruas i jep, do më thënë vajzës së saj, i jep dhurat një shumë për pasuritë. Nuk i lejohet burit që ka marrë këtë pasurit gruas. Ajo është pasurit e saj. Dhe i lejohet gruas që t'i japi sadaka për pasurit saj. Ndaj dhe gruja e Abdullah ibn Mesudit, një ditë donë të më dhënë sadaka për pasurit së saj. Dhe Abdullah ibn Mesudi ka qenë për personave të varfër, për shokët për amenë sallallahu alaihi wasallam.
dhe i drejtohet asaj dhe i thot, ti dëshiron me dhënë zekat, dëshiron me dhënë sadaka, por se ne jemi më parsorë për sadakan tatë. Unë si burri jo që jam, dhe fëmijët tanë që jam, janë më parsorë në pasurin tënde, pra të sadaka që ti do t'japësh. Hadithin e transmeton Imam Buhariu. Por se gruaja Abdullah ibn Mesudit, Allahu qofi kënaqur për të dyve, nuk e pranon këtë fjalë për Abdullah ibn Mesudit. Dhe i thotë jo, nuk ta jap sot sadakan, hatta ashala biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Derisa unë pys pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për këtë që ti po thua. A është me vend apo nuk është me vend? A qëndron diçka aty apo jo? Më ndodhte ne sot. Së njëmë më pasurin. Dhe shkon të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i thot, pasi i tregon Abdullah ibn Mesudit, ose gruaja Abdullah ibn Mesudit, i tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çfarë ndodhi me të dhe me Abdullah ibn Mesudin, i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sadaka Abdullah, zawjuki wa waladuki ahaqqu man tatasaddaqi bihi alaihim. I thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të vërtetën e tha Abdullah. Burri jo, tha të vërtetën, sepse burri jo dhe fëmijët tuaj janë më parsorë që ti t'i japësh në moshën se sa personat të tjerë. Ndaj në bazë të ti hadithit, në nxjerrim në përfundim prej dobive të ti që i lejohet prindrit t'i japi në moshë fëmijës të ti, nëse fëmija e ti është prej atyre të cilët ka nevojë që t'i jepet në moshë. Por se kjo ka një rregull, thot që Shejhu Uthejmini, yajuzu an yu'ta al-insan waladahu min zakatin bi shart an la yakunu fi dhalika isqat lil-wajibi alayhi. Gjithashtu do të thotë mini, lejohet që personi të japë prej zakatit. Lëmosha është diçka tjetër, zakati është diçka tjetër. Lëmosha është në dëshirën e robit. Është diçka vullnetare. Robit i rritet besimi, i rritet imani, dhe nxjerr diçka për pasurisë e tij për hir të Allahut azza wa jall. Zekatin personi e ka obligim. Nëse ai arrin një sasi të pasurisë që quhet nisab, sasia e pasurisë 83 gram flori, nëse personi arrin që të ketë 83 gram flori ose shumën e tyre, atëherë i obligohet atij që të japi 2.5% prej saj pasurisë zekat, nëse ati ti kalon një vit kjo pasuri në shtëpinë e ti. Nëse personi plëtson të dy kushte, e plëtson pasurin, do më thënë e plëtson nivelin ose shumën që duhet dhënë zekatin, dhe ajo pasuri që ndron një vit në shtëpinë e ti, pas i viti ka obligim fetar që Allah që të japi për hir të Allahut azza wa jall ose të nxjerrë zakatin si pastrim të pasurisë së tij. Dhe prandaj thotë Shejhu Uthejmini, lejohet personi që të japi zakatin fëmijës së tij, nëse ai është prej atyre që e meritojnë atë. Por se me kusht mos ta bëj atë duke i kaluar ose duke anashkaluar obligimin që ka ndaj fëmijës së tij. Për shembull, prindi ka obligim që t'i jap ta mirëmbaj djalin fëmijën e tij. Ta mirëmbaj, do të thonë ta ushqej atë, ta veshmbathi atë. Nëse ky prind e jep sadaka në mënyrë që mos të shpenzoj më tek ai, atëherë kjo nuk lejohet. Por nëse fëmija e tij ka hyrë, për shembull, mund të jetë tregtar dhe ka rënë, ka falimentuar për asaj tregtie, dhe ka hymë bosh të kënjezit, atër i lejohet ati që ta japi zekatit në mënyrë që ta nxjerri prej bërshdijude ose ta maroj halin që ka i. Dhe më thamë bosh që është diçka tjetër dhe kujtesja për fëmijën është diçka tjetër. Nëse personi ka qëllim me zekatin që ta heqë obligueshmërinë e tij ndaj fëmijës, atër kjo nuk lejohet.
Por nëse ka obligim që ta ndihmoj në diçka në një fushë tjetër të jetës së tij, atëherë kjo lejohet dhe Allahu e din më së miri. Me këtë, Shehu Themini, me këtë dobi të fundit, Shehu Themini mbaron shpjegimin e hadithit të 5 dhe kalojmë në hadithin e 6 ku thot Imam Nevoviu, Allahu më shiroft, an Abi Ishaq, Sa'd ibn Abi Waqqas, Malik ibn Hayb, ibn Abdul Manaf, ibn Zuhra, ibn Kilab, ibn Murra, ibn Kab, ibn Lu'ay, al-Qurashi, al-Zuhri, radiyallahu ta'ala anhu. Ahad ashra mushhudu lahum bil-Jannah. Thot Imam Nawawi, nga Abi Ishaq, baba Ishaqut, Sa'd ibn Abi Waqqas, dhe përmend Imam Nawawi, gjithë të më thonë për jardin e ti, deri të fisi Qurashi. Allahu qof i knaqë për ti thëmë, dhe kjo Sa'd ibn Abi Waqqas ka qenë njëri për personave që Allahu, që për Amin sallallahu alaihi wasallam, e ka përgëzuar të me xhenet. Ka ardhë hadith për Amin sallallahu alaihi wasallam, 10 personat që për Amin i ka përgëzuar në një hadith me xhenet. Duke fillu për Ebu Bekrit, për Omerit, për Osmanit, për Aliut, ka ardhë me radhë, ka përmend edhe Sa'd ibn Abi Waqqas, personi që pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem e ka përgëzuar në xhenet duke qenë se ishte gjallë akoma. Thot Sa'd ibn Abi Waqqas, "Ja'ani Rasulullah sallallahu alejhi dhe sellem, ya'uduni ama hajjatil wada min waja'in ishtadda bihi fa qultu lahu." Vjen pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem dhe më viziton në haxhin. Kush më tregon mu sa haxhe ka po pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem? Kësa e ka shku në haxh pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem? Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem sa e ka shku në haxh? Sa e ka shku në haxh? Së dinë, të më mirë, se të të rishët, bëjë. Në të që këtë të dhe... Në qarë rëmë e një? Një, kadrë rëmë e një haqë. Një haqë rëmë. Ismail i me vjetër për jësh? Me vjetër më i përlesh me moshë atë të me fejtë. Për Amir sallallahu alaihi sallam, një herë ka po haqë vetë. Edhe i haqë është qëjtur haqë i lamë të mirës, haqë të mëda. Sepse pas ati haqë, për Amir sallallahu alaihi sallam, nuk e kapi viti tjetër për bërë haqën tjetër. Dhe thot Sa'd ibn Abi Waqqas, në haqën e lamë të mirës, pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem vjen dhe më viziton, sepse unë isha në një smundje të rëndë. Usmurna, do në Sa'd ibn Abi Waqqas në këtë haqë, dhe usmur shumë, deri sa kishën frikë njerëzit që ishën për rëthi, sa i mund rëtë të jetë në këtë smundje. Në momenti që vjen pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, i thot Sa'd ibn Abi Waqqas, ja Rasulullah, inni kat belega bi min al-wajhi ma tara. E shikon, o i dërguar Allahu, ti e shikon së mundin time. Do në qagrat e ka rrit, që për pak po mërë jetën. U e në dhumar, dhe unë jam person që Allah o zëgjen ka dhëmë pasurit. U e la i rrithuni illa ibna, dhe nuk është trashëntari i imi vetëm se një vajzë. Nuk ishe thmi tjetër vetëm se një vajzë, në atë momente. E fe e të sadë të ku bithullu theji në mali, ati apë sa dhe ka 2 të tretat e pasuristime, për diri sa unë kam vetëm një vajzë, dhe ajo vajzë të shkoj të burive, atëherë ta japë 2 tretat e pasuristime, ta japë sa dhe ka. I thot për një sa sëlem la, jo, i thot mësejem, kultu, i thot Sa'd ibn Abi Waqqas, fe shatru ja Rasulullah, nëse nuk japë 2 tretat, atëherë të japë gjysë mën sa dhe ka, lë moshë. I thot për një sa sëlem la, jo, i thot mësejem, kultu, fe thuru thu ja Rasulullah, i thot Sa'd ibn Abi Waqqas, nëse edhe gjysë më nuk bërë me e dhëmë, t'jap një tretën. I thot për Amin sallallahu alaihi sallam, e thuluthu, u e thuluthu këthir, një tretën jepe, me gjithë se dhe një tretën shumë. Pasaj thot për Amin sallallahu alaihi sallam, inne ke antedhara uarët e kel agnia, khajrun min antedhara hum aletan, jetë kefe funen nas. I thot për Amin sallallahu alaihi sallam,
që ti ta lesh familjen tënde mbas teje të pasur, njerëz me pasuri, është më mirë se sa ti lesh ato të varfër ti shtrin dorën tjetër. Ndaj të spranë për Amin sallallahu alaihi wasallam që ti të 2/3 e pasurisë ose me gjysmën e pasurisë. Allahu azza wa jalla ka dhënë njerëzi, ka dhënë pasuri. Ti lesh njerëzit e tu mbrapa teje pasur, është më mirë se sa ti lesh ato të varfër duke i shtrir dorën njerëzve. Wa innaka, dhe i thot Amin sallallahu alaihi wasallam, wa innaka lan tunfika nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta alaiha hatta ma taj'alu fi fihi imratik. Dhe me të vërtet Allah është vërtet e di që e përstan shumë një zonë kërkën shumë, por se i thot për Amin sallallahu alaihi wasallam, me të vërteti nëse shpenzon diçka për hir të Allahut azza wa jall dhe nuk ke për qëllim me këtë shpenzim vetëm se kënaqësinë Allahut azza wa jall, madje edhe kafshatën që ti i ja jep gruas tënde, shpërblehesh për të tek Allahu azza wa jall. Personi edhe kur ushqen gruan e tij, se mund ndodhe që burri ta ushqej gruan, edhe për atë ushqim që i bën gruas së tij, shpërblehet tek Allahu azza wa jall. Dhe më pas i thot, thot Sa'di ibn Abi Waqqas, fakultu ya Rasulullah, i thash o i dërguar i Allahut, u khallifu ba'da ashabi, a ti mbaj disa prej njerëzve të mi këtu në Mekke, përderisa ishe i smur, i kërkoi leje për Amir sallallahu alaihi wasallam që të mbate disa prej njerëzve të tij, se Sa'di ibn Abi Waqqas ka qenë prijes në popullin e tij, ose në fisin e tij, ka qenë i parë. Dhe i thot për Amin sallallahu alaihi wasallam, ti marr disa prej njerëzve të mi në Mekke, i thot për Amin sallallahu alaihi wasallam, innaka lan tukhlaf, fa ta'mal amalan tabtaghi bihi wajha Allah, illa zdatta bihi darajatan wa rif'atan. Nëse ti, nëse Allahu azza wa jalla më thonë, ti je dhe punon ndë një punë të mirë dhe nuk e për qëllim atë punë të mirë vetëm që të afrohesh tek Allahu azza wa jall, Allahu azza wa jall t'i ngren gradat dhe t'i ngren ty vlerat e tuaja. Wa la'allaka an tukhlafa hatta yantafa bika aqwamun wa yadurru bika akharun. Dhe ndoshta Allahu azza wa jall ta mundson ty që të jetosh akoma, dhe Allahu azza wa jall me ty do bëj dobi disave dhe disa të tjerë do jenë, do dëmtohen prej teje. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i bë dua Allahut azza wa jall, Allahumma imdi li ashabi hijratahum, o Zot, mundsoja shokëve të mi që ta kryen ose ta vazhdojnë me hijretin e tyre, wala taruddhum ala aqabihim, dhe mos i bëj ata që ta lejnë fen pasi ata u hynë në fe, lakin el bais Sa'd ibn Khawla, porse na vjen keq për Sa'd ibn Khawla. Sa'd ibn Khawla ka qenë për shokët për Amin sallallahu alaihi wasallam, për muhaxhirëve, për banorëve në Mekës, të cilët emigruan në Medinë. Porse caktimi Allahut azza wa jall ishte që ky person të vdiste në Mekë. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i erdhi keq sepse Sa'd ibn Khawla ndroi jetë në Mekë, dhe ne inshallah do përmendim në shpjegimin e shoqëminit sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i erdhi keq që ndroi jetë Sa'd ibn Khawla në Mekë. Hadithin e transmeton Imam Buhariu dhe Imam Muslimi. Ky ishte hadithi që ka përmend Imam Nawawi. Sot që e Uthejmini, Allahu më shiroft, në këtë hadith,
Në trasmeton Sa'd ibn Abi Waqqasi, anë nëbije sallallahu alaihi wasallam, jaahu, jauduhu fi maradin, alemme bihi, wa dhalike fi Mekke. Të regon Sa'd ibn Abi Waqqasi, se ka vizituar për Amir sallallahu alaihi wasallam, Sa'din, kura i ishte në Mekke, pasi një sëmundje, e kapi Sa'din, Allahu qofi knaqur prej ti. ولكن سعد بن أبي وقاص من المهاجرين الذين هاجروا من مكة إلى مدينة فتركوا بلدهم لله عز وجل. Por se dihet që Sa'd ibn Abi Waqqas është për personave që emigruan prej Mekës në Medinë dhe e lanë Mekën, qytetin e tyre, për hir të Allahut عز وجل. وكان من عادة النبي صلى الله عليه وسلم أنه يعود مرضى من أصحابه. Dhe ka qenë traditë për Amirin sallallahu alaihi wasallam që ai i vizitonte të sëmurët prej shokëve të tij. Ndaj dhe për Amirin sallallahu alaihi wasallam në hadithin që e transmeton Abu Huraira, ku na ka treguar se të drejtat e muslimanit ndaj vllajt të tij musliman janë 6 dhe përmend prej tyre: Wa idha merida fa udhu, dhe nësa i sëmurët ose e kapë sëmundja, atëherë vizitoja të. Dhe ka qenë tradit e për Amirit sallallahu alaihi wasallam, nëse ndë njëri për shokëve të ti u sëmurëte, për Amirit sallallahu alaihi wasallam shkante dhe vizitante. Kema ennehu jezuru men jezuru minhum, li ennehu sallallahu alaihi wasallam كان أحسن الناس خلقا على أنه الإمام المتبع صلوات الله وسلامه عليه كان من أحسن الناس خلقا وألينهم بأصحابه وأشد لهم حبا إليهم. فأمين صلى الله عليه وسلم يزيطان تشوكة تي dhe kjo të regon moralin e lartë që kishe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si dhe ai ishte shëmbulltyr për ummetin e tij. Gjithashtu ai tregonte butësi dhe mëshirë dhe dashuri për ata të cilët e pasonin. Thotë se Uthemini, Allahu mëshiroft, pasi vjen në fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ose fjalën e Sa'd ibn Abi Waqqas, ku i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam afatasaddaku bi thuluthay iman, ata jap sadaka me 1/3 e pasurisë time. Thot se Uthemini e pyeti Sa'd ibn Abi Waqqas, Allahu qofi kënaqur prej ti, pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, për të dhënë mosh, li anna al-marid marad al-maut al-mukhawif la yajuzu an yatasaddaq bi akthar min thuluth li anna malahu qad ta'allaqa bihi haqqu ghayb. E pyeti Sa'd ibn Abi Waqqas pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, sepse personi i cili gjendet në sëmundjen e vdekjes, në sëmundjen që ai mund të ndroj jetë në të, nuk ka të drejt të shfrytëzoj, ose nuk ka të drejt të plot në pasurinë e ti, sepse në këto momente të drejt në pasurinë e ti janë edhe të tjerë. Ndaj dhe për Amiri sallallahu alaihi wasallam ja ka kurzuar personin i cili është në sëmundjen e vdekjes që të shfrytëzoj për pasurisë e ti 1/3 dhe jo më shumë. 1/3 dhe ajo më shumë, sepse pasardhësit e tij kanë të drejtë në këtë pasuri. Ndaj dhe Sa'di e pyeti pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që ai lejohet atij që të shfrytëzoj pasurinë në këtë sëmundje për ta shpërndarë për hir të Allahut azza wa jall. Dhe thot shehu, emma men kana sahihan lejse fihi marad au fihi maradun jesir la jukësha minhu lmot
فله أن يتصدق بما يشاء بثلث أو بنصف أو بثلثين أو بماله كله لا حرج عليه. Por nëse personi është shëndoshë mirë, ose është në një smundje, kalon një smundje të lehtë, smundje që nuk jet frikë në të që mund të amari jetën, atëherë i lejohat ati shfrytëzimi i plot i pasurisë së tij, të japi sadaka, 1/3, 2/3, gjysmën, ose mund të japi dhe gjithën, si shka vepruar Abu Bekri radiallahu ta'ala anhu, kur thot Omeri radiallahu ta'ala anhu, dhe atë jomin, një dit të Omeri sallallahu alaihi wasallam, në bëri thirrje për sadaka. Wa kana dhalika malan indi, dhe atë dit që Omeri sallallahu alaihi wasallam bëri thirrje për sadaka, qëlloj që unë kisha pasurinë në shpinë time. Fa kur të fi nefsi, e leo me esbiku Abu Bekër, dhe thash vetën time, sot do ja kaloj Abu Bekër. Nga roshin shokët e Omerit sallallahu alaihi wasallam, në punë të mira, kush dhe si e si të veproj më shumë punë të mira, që të afrohet e kallahu aso gjen. Dhe thot Omeri, i thash vetës time, sot do ja kaloj Abu Bekër, se Abu Bekër i ka qenë për heri pari. Dhe thot e haftu nisë me mali, po atej të bihi le nëbije sallallahu alaihi sallam, mora gjysme në pasuris time, dhe shkohet e pejamiri sallallahu alaihi sallam, dhe e adhash atit, më pyët i pejamiri sallallahu alaihi sallam, ma dhe të rak të li ahlik, o me qëfar i le familjes të ndër, i thotë omeja radiallahu ta'ala anhu, të rak të lehu më nis, i lash atyre gjysme në pasuris, sa të sol aty, ash lash edhe të shpia, dhe thotë omeja, fejgjelestu, fën të dhërtu hatta ata Abu Bekër, ula dhe prita që të vita Abu Bekër, që të shikoja sa do i të Abu Bekër. Fë ata Abu Bekër radiallahu ta'ala anhu, erdi Abu Bekër, Allah që fiknashë për ti. Fë oda amale hu bene e dej nëbi sallallahu alai sallam, dhe pasurin që kishë me vete, e latë për jamin sallallahu alai sallam, dhe i thot për jamin sallallahu alai sallam, ma dhe të rakteli ahli këja Abu Bekër, shfar lehet të kështia jote, o Abu Bekër, i thot Abu Bekër radiallahu ta'ala anhu, të rektu lehum Allahe vë Rasule, i lash atyre Allahun dhe pejgamberin, i lash atyre Allahun dhe pejgamberin, fe beka Umar, filloj Umar i qaj, filloj Umar i qaj, dhe tha, ma usabiku ke badë leoni Abu Bekër. Pas sa i dite, kur më nuk bëj, garant, ose nuk jam, nuk të konkuroj në punë të mira. Pse? Sa Omeri radiallahu anhu e kuptoj që nuk le asgjë në shtëpi Abu Bekër. Gjithë pasurinë që kishte e dha për hir të Allahut azza wa jall. Dhe i tha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i kam lënë atyre Allahun dhe dërguar në ti. Ndaj që lejohet personi i cili kur është shëndosh e mirë dhe ka mundësi të punoj, nuk vuan prej diçkaje, i lejohet atij që ta japi gjithë pasurinë për hir të Allahut azza wa jall, siç bëri Abu Bekri. Allahu qofë i kënaqur prej tij. Wa fi hadha dalilun, thotë Shehu Themini, Allahu e mëshiroftë. Në këtë hadith gjithashtu kemi argument, ala annahu idha naqasa min thuluth fa huwa ahsan wa akmal, wa li hadha qala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Në këtë hadith kuptojmë prej këtij hadithi që nëse personi në momentin e vdekjes së tij lën vësit, do të thonë jep sadaka më pak se 1/3 e pasurisë, atëherë është më mirë për të. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ku i tha Sa'dit, i tha e thuluth, o thuluthu kethir, 1/3 dhe 1/3 është shumë. Dhe më tha, nëse ti je më pak se 1/3 është më mirë, se dhe 1/3 që ti do japësh është shumë. Ndaj transmetohet nga Ibn Abasi, thotë se Uthejmini, Allahu qofë i kënaqur prej ti dhe babait të ti.
لو أن الناس غضوا من الثلث إلى الربع لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال الثلث والثلث كثير do të shiroja, thot Ibn Abasi, si ku njerëzit nga një e treta të zbrisni në një të katërtën. Nga një e treta pasuris të zbrisni në një të katërtën. Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë një e treta dhe një e treta shumë. Do më thënë, dëshironte Abdullah Ibn Abasi, Allahu qofë i kënaqur prej ti, që njerëzit të jepshin më pak se një e treta e cila është një e katra. Kurse transmetohet për Ebu Bekrit radiallahu ta'ala anhu, në momentin e vdekjes kur i erdi qasti për të ndruar jetë, erdha bima, se ai ka thënë, erdha ma radiallahu li nefsi. Unë, thotë Ebu Bekri, kënaqem që t'ja për pasuristime atë që Allahu azza wa jall ka pranuar për vetën e tij. Linë pytja, qëfar Allahu Azza wa Jall pranoj për vetën e ti? Dhe është ajeti në surën Anfal, kur Allahu Azza wa Jall thot, wa alamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumusahu. Dijeni, thot Allahu Azza wa Jall, se prej plashkës të luftës që ju merni, që ju fitoni, dijeni se një pesë i takon Allahut Azza wa Jall. Anna lillahi khumusahu wa li rasulihi wa li qurba, pra do i takon Allahut pejgamberit dhe të ardhurat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam një pesë e plashës së luftës. Ndaj dhe Abu Bekri ka thënë, unë kënaqem të jap për pasurisë time sadaka ajsa Allahu Azza wa Jall u kënaq për vetën e tij. Domethënë t'jap një pesë. Ndaj dhe Shehu Themini thot, është e përqyshme që robi mos t'japi një tretën, po t'japi një pestën dhe veproj ashtu si që veproj Ebu Bekri, Allahu qofi kënaqur prej ti. Thot Shehu Themini, kale fukahauna, rahimuhumullah, wal afdalu an yusi bil khums, la jezidu alihi iftidahan bi Ebu Bekri, radiallahu ta'ala anhu, kanë thënë djetarë tonë, Allahu i mëshiroft, është më mirë për personin që të japi një të pesën e pasurisë dhe mos të shtoj mbi të, duke ma pasur si shëmbulltyr Ebu Bekrin, Allahu që fi kënaqur prej ti. Sa shpesë, të të gjisa, në qërë të jetë e zanë? Kako? Thot për Amiri sallallahu alaihi sallam në hadith, inna ka antadara warathaka al-aghnia khairu min antadarahum alatan yatakaffafuna an-nas. Fjala për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam kur i thot Sa'd ibn Abi Waqqas, nëse ti pasardhësit e tu i lën të pasur, është më mirë se sa ti lësh ata të varfër duke i shtrirë dorën tjerëve. Thot Shehu Themini, Allahu mëshiroft, wa fi hadha dalilun ala anna al-mayyit idha khallafa malan lil-waratha fa inna dhalika khayran lahu. Në këtë fjalë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka argument ose merret si argument se nëse personi i cili është në sëmundje që mund të vdesin në të lën pasuri për pasardhësit e tij, është mirë dhe shpërblehet për të. Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur i ka thënë Sa'dit khayrun laka, është më mirë për ty, tregon që personi shpërblehet nëse ai lën pasuri familjes së tij. Liannaka thotëu themini, Allah më shiroft, idha tarakta mala lil waratha intafa'u bihi wa hum aqarib wa in tasaddaqta bihi intafa'a bihi al abad. Thotëu themini, sepse nëse ti do lësh pasuri për të afërmit të tuaj, ato do kenë dobi për kësaj pasurie. Dhe ato janë më parsor për këtë pasuri, se janë të afërmit të tuaj, fëmijët e tuaj,
gruaja jote, vllai, motra, nëna e tjerë, persona të cilët trashëgimojnë ose marrin trashëgimin e personit i cili ndron jetë. E nëse ti do a japësh atë sadaka, do a japësh atë lëmosh, atëherë personat që do kenë dobi për kësaj pasurie, do jenë persona që nuk kanë lidhje afërmësie me ty, nuk kanë lidhje gjaku me ty. Ndaj, ato persona që janë, kanë lidhje farafisnore, ose lidhje gjaku me ty, janë më parsor se sa personat e tjerë. Wa sadaqatu ala al-qaribi afdalu min sadaqati ala al-ba'id, li'anna sadaqa ala al-qarib sadaqa wasila. Dhe t'ja japësh pasurinë tënde të afërmit tënd është më mirë se sa t'ja japësh pasurinë tënde dikujt që e ke larg. Sepse në rastin që ti i jep lëmoshën ose i jep pasurinë të afërmit tënd, ke marrë dy shpërblime. Shpërblimi i parë është sadakaja që ti ka dhënë. Shpërblimi i dytë është se ti rrum lidhjet farefisnore. Me këtë sadaka që ti jep, është shkak që ti t'i ruash ato lidhje farefisnore që Allahu Azza wa Jalla na ka urdhëruar për to dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka urdhëruar që ti ruaj. Ndaj të Sheikh Uthaimini është më mirë që ta japësh të afërmit të tuaj, sepse është edhe sadaka, edhe ruajtje e lidhjeve farefisnore. Fjala për Amin sallallahu alaihi wasallam, wa innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta alaiha hatta ma taj'al fi fihi imratik. Fjala që për Amin sallallahu alaihi wasallam i thotë Sa'd ibn Abi Waqqasit, me të vërtet, nëse ti shpenzon diçka për hir të Allahut azza wa jall dhe nuk ke për qëllim vetëm kënaqësinë e Allahut azza wa jall, atëherë ti shpërblehesh edhe nëse ti ushjet gruan tënde. Ky tekst i hadithit dëshmon për temën në të cilën ne jemi duke folur, për sinqeritetin dhe për njëtin ose qëllimin, dhe se veprat në Islam shpërblehen sipas qëllimit. Se robi mund shpenzoj diçka për pasurisë të tij, dhe nëse ai nuk ka për qëllim me këtë shpenzim afrimin tek Allahu Azza wa Jall, kënaqësinë Allahut Azza wa Jall, atëherë nuk ai nuk shpërblehet. Ndaj duhen muslimanët, duhen besimtarët që pasurinë të cilin ata e shfrytëzojnë ose e shpenzojnë për familjen e tyre, ta kenë njetin për hir të Allahut Azza wa Jall, në mënyrë që edhe në ushqimin që ai jep familjes së tij të marrë sevapë, të marrë shpërblime. Se nëse ai nuk e ka njetin e tillë, nuk e ka një qëllim të tillë, por se e bon thjesht si adet, ose thjesht si traditë se duhet me majtë familje, duhet me ushqyë familje, atëherë a i nuk me shpërblim të kalahu azote. Ndaj duhet besimtari me qenë me i vëmëndshëm dhe me i vendishëm në punët e ti që bënë. Ndaj dhe për Amin sallallahu alaihi wasallam ka thëmë, ajëbën li emri mu'min, është për talë hapi me qështin e besimtari, inna emrahu kullahu khajrë, çdo gjë që ai e vepron është mirësi për të. Çdo gjë që ai e vepron është mirësi për të. In asabathu darra'a shaka, in asabathu darra'a saba. Nëse i bjen atij fakësia, ai duron. Fa kana khayran lahu, është mirësi për të tek Allahu Azza wa Jall. Wa in asabathu sara'a shaka. Dhe nëse atij i vjen mirësia prej Allahut Azza wa Jall, ai e falenderon Allahun, dhe është mirësi për të. Wa laysa dhalika illa li mu'min. Dhe këtë mirësi nuk e ka vetëm besimtar. E lusim Allahun Azza wa Jall të kemi përfrytu sa do pak prej fjalëve që lexuam dhe thamë, dhe të jemi prej atyre që Allahu Azza wa Jall ka thënë, idha stami'u al-qawla fayattabi'unaha ahsana, kur e dëgjojnë fjalën e pasojnë me atë më të mirën. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, استغفرك واتوب اليك.